Një 37 vjeçar është gjetur nga fqinjët i pajet poshtë pallatit ku banonte në një lagje periferike të qytetit Pogradecit. Policia po heton në dy pista. E para 37 vjeçari Kreshnik Çelat jet goditur nga një mjet që mund ketë kaluar në atë rrugicë me shpejtësi dhe pista e dytë ajo e hedhjes nga taraca e pallatit. Gurali Dervishi, fqinj me 37 vjeçarin, e hedh poshtë këtë të dytën për dy arsye, thot Dervishi. E para sepse dritaret e apartamentit të tij janë në krahun e kundërt me vendin ku është gjetur pajet 37 vjeçari dhe e dyta hyrja për në taracë është gjithë një e mbyllur me çelës. Unë nuk di gjë se eksperti kësaj pune nuk janë, por nga balkoni s'ka mund si ditë edhe. Si ja ku ka balkoni këte? Nga taraca jo, se ka, është me bagjo që ka mbyllur me çelës. Është mbyllur me çelës me taraca. E për ashtu, për ashtu, se është me derë taraca, është e mbyllur. Kreshnik Çela në orën 2 të mëngjesit sotëm ka hyrë nëpërmjet pikës së kalimit kufitar të kapshticës, bëjnë me dije burimet policisë lokale, ndërkohë që mendohet jetë ulur nga autobuzi linjës rreth orës 3:30 minuta të ditës së sotme. Burimet siguruara thanë se 37 vjeçari, sipas familjarëve, nuk ka hyrë fare në shtëpi, çka i shton akoma edhe më tej dyshimet e ngjarjes. Gjithsesi, policia po heton në dy pista, atë të një aksidenti si dhe në atë të vetvrasjes, por mësohet se ka edhe një pistë hetimi, ajo e grabitjes me dhunë me mjetet forta.